慢的被他们弄了。是是是是，哇，扎什么努力呀？那policia tash, çes na lei policia. Ka dola kuish me mes qytete. A kupton. Evita, po që e ka tullën i lua e gjaj dërsh, i lua dhe plaku t'i farën. Apo? Po e qaq. Po e qaq. Mara ka të njerë një dhe njështë? Shme ndër. Një në telefoni një dhe i. Një të ja. Mami këtë i të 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 U tha qa... U tha qa u këtë është kam bojnë sytë. Po shë shë... Në që me në rio, me mes për mes e ka morë prej të rrugë e shpitalit u shrakë, po del ke... Po del në rrugë kresore. Sa dhe? Për shë i do, që me në rio, lako e shka si zonë dhesh. A hefe dhe?